kem, kam shku shumë relaksume, sepse se kom mendu që do të ketë ka qëmë paregullësi, të e pas parasysh që në bord janë njërës profesionistë të cilë të i kanë votu Parlamenti Republikës Kosovës dhe nuk kom pas një hori për keqë përdorimet e kostit, po gjatë raportimit të tyne dullën shumë paregullësi dhe dullën shumë keqë përdorime, ku unë e pash për së ofërme realisht një bashkëpunim njërë zakonisht të mirë mes krye shefit dhe krye susit të bordit jetën me meti, ku realisht ishim bërë shok dhe kryesusi bordit e përmisoj ki kryeshefin, sepse ai nuk ishte në dijeni as për pyetjet të cilat ne si deputet i bënim, dhe ishte i paaft me zotnu atë pozit të kryeshefit të Kosit, dhe zoti Mehmeti e korrigjoi ki her pasere, dhe ishin ndesh me antarët të tjerë të bordit, ku kishim pas shumë paregullësi, rasti fundit ku kanë nënshku një garancion bankar, ku tre antarë të bordit kanë votu për dhe dy kundër, një garancion bankar për një kompani private, që do të hyjë në fuqi në vitin 2024, dhe bordin mes dërmet vjeti ranë desh, dhe i zbardhen gjitha të paregullësi që u bënën në që përbëhen në kasë. Mohuan në atë mledhe raportimit edhe të medjave, u mohuan pra se ka një qasë si që ju referuat në këtë mledhe. Jo, ndëgjëm. Adit në mledhe në raportim ku raportoj Kosti, medjat ishim fillimisht, mandaj undërprej, do më thonë transmitimi drejt për drejt i medjave, nuk e di pse arsyen edhe sot se di, kisha dasht me dit pse undërprej transmitimi. Mirë po aty gjatë ati takimi dullën shumë paregullësi, do më thonë doli që Kosti ka nënshku një garancion bankar për një operator ekonomik i cili do të fillon punën në 2024-ën dhe është kërku garancion bankar edhe flet garancioni edhe nga dy ministrit, do më thonë Hekuran Murati dhe Zonja Rizvanoli, dhe Kosti për kështu në këtë ras se cile operator kish apliku për energji, për shqitjet e energjis realisht, në qofë se kish garantu Kosti dhe dy ministrit. Dhe kjo është i favorizimi një operatorit ekonomik privat, gjatë që nuk është e mundur dhe s'ka të drejt Kosti, se Kosti mundet me garantu me 20% të aseteve, veç kur është fjalla për Kostin, po jo dhe për operatorët ekonomik privat, dhe këtu është rast për prokurori, është rast për muhetu, dhe gjatë raportimit u pom paregullësit në kos, dhe unë tani e pyta kryeshefin që thash se në basë informacionëv që i kam, kom pas informacion që kryeshefi realisht të gjithë drejtorve të departamenteve për i kërkon specifikacionet për aprovimin e tenderve apo për shpallin e tenderve, dhe unë e pyta kryeshefin personalisht që a ke ndërhy në drejtorit, a i mu deklaru jo, bile e kom edhe në gjizim këtu, ku ka thonë jo, nuk ndërhyu në drejtor të departamenteve, ndërsa tani këtu dua për juve si medium me bosi lajmë, për dyshe e kom printu më stanzire telefonin, që ku është realisht ku kërkohët nga asistentja e kryeshefit, ku është në sisi edhe kryeshefi, nga të departamenti i cili kërkon. Duke marë si referencë procesin e inicimit të kërkesave dhe procedurat e prokurimit, gjithnjë me qëllim të zvoglimit dhe të minimizimit, koha e aprovimit dhe në kontest të sigurimit të kohës e mjaftushme për i shikim të kërkesave, specifikacioneve teknike nga ana e kryeshefit ekzekutiv, dhe gjeni me vëmandje, kërkohet nga ju që specifikacione teknike të dërgohen të kryeshefi ekzekutiv në vartë, por për të ju nënshtruar i shikimit para prak dhe atë si pas afateve të vendosura më poshtë në tabelë. Realisht, kryeshefi ka kërku nga departamenti, nga drejtorit departamentit, ndëgjom, te kostit departamentet i kam bugjetet e veta.